Përshëndetje, përshëndetje dashumish dhe mirë se erdhën në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi live këtu në Report TV ku ditën e sotme ne do sillim në fokus historinë e 53 vjeçarit me emrin Harilla Kalaja dashumish nga një fshat i Fierit i cili vetëm përpara disa ditëve ka qenë në studion e emisionit Pa Gjurmë ku ka akuzuar motrën e tij, zonjën Violeta, se kjo e fundit ka marrë nënën dhe ban peng dhe djali nuk ka kontakte me nënën, ku ne do bëjmë të pamundur të kemi një përballje sot mes Harilla Kalajës dhe motrës së tij të akuzuar. Por dua ta nis programin me historinë e një të riu i cili ka humbur kontaktet me familjen. Bëhet fjalë për Gjergji Zhupanin nga Gramshi, i cili u largua emigrant në shtetin grek dashurmiq. Regjia me njëra ndihmoi me pasaportën televizive të Gjergji Zhupanit. Nëse është shëndoshë mirë, sot i bie 42 vjeç dhe ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në datën 25 mars të vitit 2000 dhe kanë kaluar plot 24 vite. Marsin e këtij viti, familja mbushi 24 vite që nuk i ka dëgjuar zërin dhe nuk ka as informacion për Gjergji Zhupanit. Me mua në studio është baba i tij, zoti Izet. Përshëndetje dhe mirëseerdhje Izet. Do të jemi mes ditën e sotme bashkë në të studio për të rrëfyer detaje nga historia e djalit tuaj, si ai ka humbur kontaktet me ju dhe me shpresën që të zbardhet kjo histori. Nuk janë pak, janë 24 vite. Ajo është e drejtë. I thonë 24 vite, nuk i thonë 1 edhe 2. Nuk e di pse ne po vuajmë. Jeta e tij nuk e di si është. Po ne prindit po vojnë. Dhe ju besoj për këtë fakt. Por fillimisht më lejo të jap një material, një kronik edhe për teleshikusit, se si ka humbur Gjergji Zhupani kontaktet me ju dhe më pas do rikthehemi të dy në studio dhe unë do të bëj pyetje për të mësuar detaje nga historia e tij dhe ju keni udhëtuar vetë në shtetin grek, keni bërë kërkime, keni dhe ju dyshimet tuaja. Por ndjeki materialin dashumish dhe rikthehemi sërish bashkë në studio. Prej 24 vitesh familja Zhupani është ende në kërkim të të riut nga Gramshi, Gjergji Zhupani. 42 vjeçari u largua drejt Greqisë për të punuar në vitin 2000, vit në të cilin ai punoi rreth 7 muaj në një zonë të Larisës. Gjatë kësaj periudhe, në komunikimet e vazhdueshme që kishte me familjarët në Shqipëri, këta të fundit pohojnë se Gjergji ju kishte treguar se kishte marrë kërcënime nga dy shqiptarë atje, të cilët ishin me origjinë nga Korça. Pas kësaj telefonate dyshuese, arsyen e kërcënimeve për të cilat nuk u morën vesh kurr, Gjergji vijonte të merrte rregullisht familjen, por gjatë një muaji nga ky episod. Fundi marsit të vitit 2000 ishte telefonata e fundit, data 25, kur familjarët humbën çdo kontakt të mundshëm me 42 vjeçarin nga Gramshi. Familja e tij, që sot jetoi në qytetin e Durrësit, prej vitesh është ende në pritje të një të vërtetë mbi fatin e Gjergjit. Familja beson ende dhe sot se Panajot Bogdanos, pronari tek i cili pat punuar i riu, 42 vjeçari, di të vërtetën, pasi me të, ai punonte dhe jetonte në shtëpinë e tij, ndërsa merrej me punët me blegtori, para që Gjergji fitoi tek pronari grek, ky i fundit ja ka dorëzuar të vëllait, Verionit. Ndër të tjera, pronari grek ka pohuar se Gjergji ishte pa dokumentacionin grek, dhe ndaj i riu u detyrua të largohej nga kjo punë brenda një kohe të shkurtër. Familjarët dyshojnë se 42 vjeçari mund të jetë zhvendosur në një tjetër vend, ndërsa nuk dihen ende arsyet pse nuk lidh kontaktet me ata. Kjo është historia e Gjergji Zhupani dashurmiq dhe unë dua të të pyes si Zet. Edhe pse kanë kaluar shumë vite, nuk e ke të lehtë. Ju kujtohet marsi i vitit 2000 kur shkëputet çdo lloj kontakti me djalin? Po, na kujtoh shumë. I ashtu është. Do më thënë, ka qenë një lajmi trishtuar kur na erdhi. Kush fa dha lajmin për humbjen e djalit? Se besojnë atë vit edhe telefonat nuk ishin shumë të përdorshëm, jo, si që janë sot komunikimet. Do më thënë, djemët e tjerë, dy djemët, kishin në lidhë me një djalë nga Eseka, e kishe vajtër atje, e pa që ishte në rregull, në punë, mirë. Djali në atë kohë, konkretisht në çfarë vendi jetonte? Ti përsërisim edhe një herë detajet, Izet. Në çfarë vendi të Greqisë jetonte djali? Në Haja, Laris. Haja ishte fshati, domethënë që mbështetet nga Larisa. Po, në zonën e Larisës. Po, aty punonte tek një pronar grek. Po.
Atje e kështë vën djali madh e kështë si se mua në punë, a i ishte qoban vetë, a i pronari, edhe atë ditë, do më thënë, a i mesh me të që këshin lindur qenjat. Bakë e qartë. Këta e kështë nëzirë në teren me kopen që kështë shterpa. Pra, djali punon dhe me... Bashkë me atë pronarin grek, po me reshim me bakti në zonën Larisës, por si kishte ikur a i, dëmëdhën, qëfar të rëgoj pronari, si ishte larguar djali, si kishte umbur? Do më thënë, a i kishte thënë këtë gja që unë në nëzora me baktit e tjera, edhe vetë me resham e të pjellat, në kohën, kur do shi këthër baktia nuk me erdi, nuk e këthër, dollë, kontrolohën si shë e i, nuk e dimë më te. E qartë, deklaratën që ka dhëmë pronari grek. Ka që dhe, ja qonë a berin këti që kishe qenë që ishe lafosë, këtë djali nga e seka që mos ka ardhë aty se nuk është... Gjergji më. Këtu pasaj, u bajo alarmë, veç ku tha, qoni mua se ishe në shtëpi atëre, se atëre s'kishin as letra dhe. E qartë, ishi në mënyrë ilegale, e kuptoj. E ishe ilegale. Aty e morën vesh, e pa mundur. Asë me njanë u ngritë e kam vajtë në fshatë, ku ishe thëse. Por, djali nga Erseka, që ishte shoku i djali tuaj, që jeton të në të njitë në zonë, se unë besoj... Jeton të në invent tjatër, pa i thanë këta që me që kishin punuar me atë dhe i thanë, i ke shikoj e njerë si përshkunë. A i kështë vajtë atje dhe kështë thotë, ishte mirë, nuk ishte asë i... Pra djali nuk ishte shfaqur probleme, si pas shoku nga Erseka, por unë besoj që në atë periudhë dhe në atë vënd, në zonën Larisës ka patur dhe shumë emigrantë të tjerë shqiptarë. Ndofta, po këta djemë të mi nuk dilin gjë. Jo, pas kërkimeve që ju bëtë, kërë i rdi lajmi që djali ishte larguar dhe nuk ishte më në atë fshatë afrë Larisës, por shqiptarët e tjerë, qëfar thanë atë ko për humbjen e djali tuaj? Pas asë një në heshtë e zogja. Se i bje, a i ka qënë me kulota, i bje në një zonë malore, ka humbri një zonë malore. Po brenda fshatit ishe. Brenda fshatit? Nga ora 2 dherë në 6, do më thënë... Bëjt fjalë për këtë periud kohë. Jo, nuk ka të dhena fare. Pas e më gritë, djali shkoj atje. Dhe takoj vetë personalisht pronarin grek. Djali madhë vajti, po ka iku për një maj, për një maj atë vit ka qenë shi e bore shumë e rënduar. Nuk ikësh. A i thamë të shkoj, shkon në gjendogan, meri një taksesgji, e kërkon në numërin që a kishte. Vjene mera e aty e qoj në vend, shkojnë para qitën polici, edhe japin këta një letër për mos kapur tjetër kush, ku verifikon dhe nuk u bëja si një. Pra, djeli juaj sa po mbriti në tokën greke, gjë e parë shkoj në zonën e Larisës, ku i vlaj kishtë umbur dhe bëri denonci me polici. Takoj me pronari dhe pasa iku. Por vetë pronari, qëfar i ka thënë djeli tuaj? Nuk e di, thot, ikë, pa qeterë. Por, në momenti që a i është larguar, se duke si një largimi papritur, jo, i menduar nga ana i Gjergjit. Po, unë këtu dëshoj të pronari, për shembull që si vajti djali, beri denoncimin, në polici, se kishte vetë fshati post-policie. Post-policie, e qartë. Mas një muaj i greku vajti e që registrojët edhe beri vetë ankimimin. E fshiu emrin e djalit. Mua kjo më duke dhe dyshimt. Por a i pse bëri denoncim? He? Ish pronari djalit tua, i pse bëri denoncim me polici? Nuk e di, atëhere... Kush e di? Po si e zbulua aty u këtoj, që pas një kohë pronari... Ishte vajti djalit ati e përsi. Po? Edhe i tha... E ka heqë, e ka për vetë denoncimin. Mbas një muaj. Nuk je kohë gjatë shumë. Si kur ka qënë pronari e që ka denoncuar zhduke në djalit? Jo se ishte djali juaj. U hoj që u fshi kjo e mërë djalit që bëri denoncim për vllajin. Kjo është dyshimt. Që pse e bëri kjo shtetas grek? E pse të hejte?
Njec. I dashur i zetë, djali juaj, sa kohë kishte në Larisa, që ishte vendosur? Ishte rreth 7 muaj. 7 muaj. Në këto 7 muaj ju kishit mundur do të komunikonit vetë me Gjergjin? Do shta në përmjet një telefonit të një komshi, apo postës? Po, unë vetë nuk pata folu. Që unë atë pa në folu kur e erdhë këtu, se po? Në fund dhjetorit ata erdhë të dy djemët. Po, i madhi që e me kontakt që ishe direkt me ta. Që flise me Gjergjin? E, që ishe atje. E qartë, por qëfar i kishte thonë Gjergji? Po, që, aji... A ditë ishe shtuna i tha, fliste, mundosh fliste gjuhën greke që e... Kishte filluar ta mësonte? E, ta mësonte. Jo, a kishte shprehur ndonjë shqetësim në vendin e punës? Nuk i shprehu. Me shtetasin grek që punonte? Jo, nuk i shprehu, do më thënë ishe shtunë që foli, të hanën u be eliminimi. Ju e quani eliminim? Do më thënë... U që regjistrua djali e aty. A, nga posta e policis? Jo, jo, po nga pronari grek, se me telefonin e pronarit grek, fliste e. E kuptoj, që ka përdur pronarin për telefoni që fliste me familjen. A i të hënë në hapi lajmin që ka humur, nuk ështu. Për tre ditë. Nga të gjitha këto kërkime, Izet, që ju keni bërë, kur them kërkimet që ka bërë djali, a i që ka shkuar në Greqi, ka takuar pronari nga afër, ka takuar shokot e Gjergjit, qëfar janë shpreur ata, ju vetë si familjar qëfar dyshoni? Nuk ishte në një arsye të largohi Gjergji në këtë lloj forme? Dyshimi im tani qëndron vetëm në një pikë. Sësa do bëhet e vërtet, sësa zbulohet, djali im i thonë 24 vjetë që nuk thot një telefonus që është filament. Se unë gjithë kohën unë këtu e maj televizor në këtë stacion. Dhe ju besoj për këtë pjesë që në ndjekë gjithë me zitë. Shdo ato që zhvillon biseda ti, dhe të këtu ka që thotë e kam parë filament, për djalin tim s'ka. Në asë i vendë, si kur nuk e zisto fare se ka qenë në Greqi. Unë dëshoj të ajo këto murgjit që mbëllë në atë. Por pse keni të dëshim që djali juaj mund tjetë mbyllur në këto murgje që janë, le të themi, disa në shtetin grek? Me më këto manastirin. Pse dëshoni këtë gjë? Po e dëshoj të se do të flisa një laf për ta që u panë filament në një qytet tjatër. Jo, e kuptoj, por ju e njini djalin tuaj ka patur këtë lloj prirje, kur ka qenë në Shqipëri, pse dyshon faktin që djali mund t'jetë mbyllur në një manastir? Jo, njëherë që... Dhe vazhdon jetën aty? Njëherë që ishte moshe vogli, papjekur. E qartë, prandaj po të pyes? E, ishte i papjekur, do më thënë, kishte besim, kushdo që, me këndo që lafos, bërë shok. Kjo, më më qalon, më shkon mendja, i thoni 24 vjetë, njëherë do të delë dhe njëmër, ose u është duken, për shumë nuk jeton, ose jeton është filament. A i po të ketë zënë vend të mamë si që i takon, unë nuk kam nga lehu një telefonat duha, vetëm ti ndje zënë në qësë është gjatë. I dashur i zetë, gjatë kohës që ne kemi qenë në transmetim dhe kemi trajtuar në fakt disa histori të shqiptarve që dyshohet se janë mbyllur në manastir, një material që është përcjell nga media greke, mund themi e vetmja media greke që ka mundur do të hyjë në një manastir të ndodhur në zonën e Selanikut, ku nuk është e lehtë të hysh në atë manastir dhe thuhet që ka shumë shqiptar të cilët janë izoluar aty për shkak të besimit. Jo, po të sqaroj dhe po të shpjegoj. Shumë shqiptarë, ne kemi marrë informacione që ndodhe në këtë manastirë, shqiptarë të cilët për shkak të besimit janë futur aty, por edhe të shkak të shkuarës të tyre kriminale, janë futur në këtë manastirë për të mbrojtur vetën e tyre. Media greke, për para disa kove, ka hyrë në këtë manastirë dhe ka bërë një reportaj, ku fytyrat e shumë personave që jetoni në atë manastirë, ku ishte vetëm gjinia maskullore, ishin të mbuluar, dhe tek tuk,
në planet e mbulimit që ishte përdorur në atë televizion, ishin disa fytyra ku dyshoheshin që ishin shqiptar. Dhe mua në atë kohë më kanë telefonuar shumë prindër që kanë fëmijë të zhdukur dhe të humbur, që ju janë gjasuar me fëmijët e tyre të humbur po në vitet 2099 dhe 98. Ne të gjitha ato foto jemi munduar t'i krahasojmë me personat që ne kemi në dosje tona, edhe me Gjergj Zhupanin, këtë gjë e kemi bërë, por është e vështirë të thuash, është apo nuk është. Një foto e shkrepur nga largë, që një, nuk arim do t'asne ta kuptojmë imazhin e qartë të atyre personave, që thue se janë shqiptar, ende nuk janë të identifikuar, që ne mundohemi si gazetar për t'i krahasuar, por prap është largë, jemi largë kësaj gjëje dhe ende nuk mund të themi me bindje që po, Gjergji mund këtë përfunduar në ato manastirë. Por ju e dyshuat dhe e thatë këtë gjë se e njën idealin tuaj dhe mund këtë patur të loj prirje dhe mund t'jetë futu në manastirë. Dikur që ke një, s'ka në ashtu e. Po, ata persona që janë atje, do t'jenë në qikë të nërgjeshëm. Unë nuk kam gale, unë nuk do t'a treqë. Në që fësa i jeton ati në këtë që pa thejmë unë. Po më ndua vetëm të më telefonoj, sikur dhe pa nëzirë fityrën. Vetëm të ati që e një. Gjergj Zori. E, Zori. Ska në një. Por ju mendoni se Gjergj mund të bënde këtë gjë dhe nuk të të njoftonte? Po. Ata dikush e ka quar, nuk ka qenë. Mardhënjet mes Gjergj në ato konë, vite 2000 flasim gjithmonë, dhe me familjarët, si ka qënë? Ka qënë shumë e pandarë. Shumë, do më thënë, a i nuk nda është ka ema. Dhe ndjeni mungesën e ti? E nuk nda është. Edhe grue është bera shumë, i mes asë edhe unë nuk lëvizë do të me. Se së mundja nuk në le, si jemi me, i thënë, 84 vjetë. Keni jetën e gjatë dhe unë jam sigurt që gjitho vite vetëm vuani dhe ndjeni mungesën e ti. Në qovë se keni mundësit, bëni një përpjeket të tilë që të futët diçka. Isha la. Vetëm zërin me isha asja, nuk e dua. Kure ka jetën më të mirë ati, unë s'kam gale. Izet, unë uroj që a i tjetë shëndoshe mirë, uroj që a i tjetë gjallë, mos këndodhur asgjë keqe me fatin e ti në datën 25 mars të vitit 2000 në zonë e Larisës ku a i punonte, uroj që tjetë mirë. Por, unë deshe të të pyesja, nga a i moment dhe deri më sot, qëfë dhe nuk kuadrin e thashe themeve, nuk kam britu në një informacion në familjen tuaj, është parë këtu, është parë atje? Asgjë fare. Kjo më vjenë mua. Po, nuk kam gale, a i viku me dëshirë. Kishtë e qef, ishte djali madhë që erdi qandej, dhe iku. Bilesuni kisha i ngarkes shumë madhe, se atere ushtua blektoria, kushtim, gjesa i eliminova unë e pata shumë vështirë. E qartë. Po ama nuk e ktheva nga, i këthash. E kuptoj, zoti Izet, e kuptoj qartë që thjesht fakti që nuk ka asnjë informacion nga momenti që ai u zhduk, ty të jep përshtypjen që ai është izoluar, është mbyllur diku, që askush nuk e pa. Diku. Unë kam thënë edhe një herë parë që mua të bën të dyshosh. E më bën dyshon, më bën lemza, kur e kujtoj po shon. Për këtë mua është me 1000% që është gjallë. Ta ndjen zemra. Nuk e di. Por nësa i do nga dëgjonte, ti si bëba, qëfar do i thoshe Gjergjit pas 24 viteve? Unë po them, qartë di thoshe, asë gjerë nuk i them, të rejnë ku e ka dëshirë, vetëm telefonata, zëri, që të shkujtë se të amë në shumë. Ajo e vuan? E, se unë i kende, i kiktej dhe në fund, unë e kam atë të avalinë në plotë, kam djallinë tjetë me 3 fëmijë atë. Kam një gozë është në klasë 7, si vjetë. Mi jetë i keshë, por si dojë që të jetë të mungonë Gjergji. Për shdo gishtë. Të dhëmpë një lojë. Kjo është fotoja e vetme që i ruani. Kjo. Kjo është imazhi fundi që kujtoni nga djalli. Edhe
Kjo foto ka qenë si shkak, se në kishtë sa të tjera, po mbushi mendjen tikte, e thashon djalit madhë, shko meri certifikat edhe bej letrët. Ka qenë foto e fundi që ka realizuar për para se ti ikte në Greqi? E fundit. Dhe ka qenë dikute 20... Jo, ka qenë 16-17 vjeqë, nuk ka qenë 20. 16 për 17 vjeqë? Po, ishe... Ndërsa sot, imazhi ti pa dyshim ka ndryshuar... Kaloj 20. Ka kaluar të 20. A i që se është në tereni lira, i do jetë me fmi. Zoti Zet, unë të falenderoj që të pata sot në studion e emisionit pa gjurëm dhe uroj dhe shpresoj që transmitimi sotëm të na shërbej dhe dua t'i bëj një thirrje në këto momente të gjithë atyre shqiptarve që e kanë njohur Gjergjin Zhupanin në vitet 2000 dhe konkretisht marsin e vitit 2000 në zonën Larisës, ku ai humbi çdo kontakti me familje. Nëse keni informacion, mos hezitoni të lidheni me studion e emisionit pa gjurëm, unë vazhdimisht jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj dhe ta uroj me zemër të vi një lajmë, një informacion për djalin tuaj. Do jetë një drejtë e jeshile për mua. E urojmë, faleminderit, Izet. Mirë, të dashurmish, ne do shkëputemi për pak reklama, rikthehemi bashkë në pjesën e dytë, me historinë e 53 vjeçarit nga Fieri, i cili ka akuzuar në të studio motrën e tij që mban peng nënën e tyre. Vetëm pas pak. Mirë dashurmish, jemi rikthyer në pjesën e dytë dhe në këtë pjesë të dytë ne do të risjellim në fokus historinë e Arilla Kalajës, 53 vjeçari nga Fieri, i cili e theksoi përpara disa ditëve dhe konkretisht në datën 18, mos gaboj Arilla, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Ke qenë me mua në studio dhe ke akuzuar motrën tënde, Violetën, se ajo ka marrë nënën, e ka rrëmbyer dhe ty nuk të ka lënë asnjë lloj kontakti. Po, asnjë lloj kontakti. Dhe mbi të gjitha ke folur e ka marrë Bili i kam bërë letrat me fjallë, e kam marrë vla im në në ngarkim. A ish me të meta mendore, esh me kartel. Që ka problemet, që ndetë mendore? Unë e di që kam heqë me te. Kam sot e 20 vjetë, shkroja emrin për bugatia dhe nuk e linja pa ilache. Se ate, po të lesh pa ilache, a i qa nuk ben. E kam qurë me pra nga vlorën. Ndërko, ndër të tjera ti ke tërguar dhe jetën tënde, largimin e bashkëshortes nga shtëpia, ku e akuzove për tradhti dhe se dy fëmijët nuk ishin të tut, dhe ke qenë një përbalje me grua në të studio. Po, kam qenë një përbalje, dhe jam akoma në përbalje. Unë uroj që dhe ditën e sotme të kemi përbalje me të gjithë njerëzit që ti ke akuzuar, por fillimisht me lejo të japim një material, për gjithë ata që nuk e kanë ndjekur historinë tënde Arilla dhe nuk e njojnë, do të japim një material kur Arilla Kalaja, dashurmiq, ka qenë në studion e emisionit pa gjurëm dhe ka ngritur shumë akuza kundrejt motrave të tyre. E ndjekim dhe rikthehemi. Pesë ditë e tre vjeçari nga Fieri, Arilla Kalaja denoncoi motrën e tij Violeta pas ditën e 18 prillit në studion e emisionit pa gjurëm se po mbante peng nënën për të marrë pasurinë e familjes. Arilla Kalaja rregoi se që prej vitit 2022 nuk ishte asnjë kontakt me nënën dhe vëllain që ishte kujdesur për disa vitesh. Vëllai i Arillës vuan nga problemet e shëndetit mendor dhe nuk mund të kujdese dot për veten. 53 vjeçari denoncoi se motra e kishte marrë nga shtëpia e tij nënën pa e lajmëruar dhe nuk e lejon të flasë me të për 2 vitesh. I vëllai pretendon se Violeta ka falsifikuar dokumentat për të marrë pasurinë e familjes trashë gjimi nga babai i tyre. Janë të dyja motra bashkë, pas punojnë. Ata i ka marrë, i ka shqitur, hardhe nene firmos tu, hardhe nene firmos tu. Unë ishë janë punë, i kam punë, kur e rëdhë, gjitha gruan shkitë. I thashe, ku është nena? E mori motra, tha. Dhe e ka marrë aprone, nenës e prone dhe bajt e te pritë, e ka marrë, e ka shqitur dhe... Dhe e ka shqitur, e ri boti mua dhe shpia, tha, i që tu se kam bref me hipotekë. Si pas Arillës, Violeta dhe motra tjetër në Itali kanë bënë një denoncim para uniformave blu në Fier se ka ushtruar dhunë ndaj nënës së tyre, akuza që Arilla nuk i pranon dhe i quan të pavërteta. Erri dhe në shpit, erri më gjithë qunin, edhe më goditën, më quan polici, që se kishe një qiftë në shpit, me le. Po. Edhe më tha muaj, po në qëllon vlaj me qifte. Arilla për 2 vite shetoni vetëm në qytetin e Fierit, a i dhe bashkëshortja e ti i dhanë fund martesës në vitin 2022, që prej ati viti, 53 vjeçari, nuk as një kontakt as me tre fëmijët e ti. Arilla
Harilla, çfarë ndodhi pas emisionit? Nuk e di nëse të kanë telefonuar, sepse ne kemi pasur shumë telefonata. Fare, asnjë lloj telefoni. Asnjë lloj telefoni. Bile, po flas nga motra, nga nena. Po, flasim për çështjen e parë, problemin e parë, konfliktin që ti ke me motrën. Po, asnjë lloj kontakti. Fare, asnjë gjë. As nga motra, tani motra është, sa ata dy janë pa vedi. Dhe vllai ish me kartel, dhe nena me kartel. Doktori Lushe më tha, unë e shohën, doktori Lushe më tha që i ka kapë trurin tensioni lartë. Ju mendoni që nëna ju është e pavedishme? Po, pa tjetër ju është e pavedishme, po është janë letrat më. Bile i kam qurë letrat në gjukatë. Po, pse motra doja bënde një vla kështu në këtë lojforme? Motra e detyron burri, o bek shu, o ik nga shpia. Por pse? Po pse për lekë, i thonë 7 milion lekë. Një dhëndër të marrë i vjerën dhe kunatit të sëmurë dhe tjetë aji kujdestar i tyre, ndërko që ajo ka djalin. Jo, tha inspektori i zonës, nuk e merë aji do të taj nërë në ngarkim, thej, vla i. Eshtë i smumë se qikë, thej shumë. Jo, pse dhëndri i shpistuaj të ka fitë të gjë? Plek. Por pse, pronat ju nuk i keni ndarë? Vëj, unë ndam pronat me telefon, mëj. Dorën qeptikatën me telefon. Dhe shite me telefon. Vajtë të interesova unë, pjeta unë. Kretaj gjukatës, merët me falsifikime. Ku shë e filan pisteku? Ta u lamba nushe e kërë qëndjoje. Që shumë se ha do te? Darin telefon, qeftikate me telefon dhe shiten me telefon. Kjusë mbaj unë ka i vjetë, unë më vdikë babaj dhe ngella krye familjarë në shpi. E qarë, bërë rolin e babajt për të kujdesu për të gjithë të tjerë. Me shumë zemër të mave. Dhe sot? Dhe për vlan edhe për nene. Unë e di që akmej. Vlanë ata e ranë në Greqi, i mënë 7.000, 3.000. Kushe rao? 7 milion. Nuk e di, së të akuzoj do të njëri. Edhe eri smurë që janë dhe. Kjo është i fatë përsi? U gjvesh lakurikin shpite, e mëna që më lorë. Unë e di që kam me që nga i. Kam 20 vjetë, nuk i linjam do të. Ti kja mund në emi grim. Kështë li, ku di linjam ata? Por pse me ndoni kështu, ndoshta motra juaj e ka marrë vllajin dhe nënën që të kujdeset ajo për ta, për shkak se janë të sëmurë. Tani intereson. Pse me ndoni që është interesi i parave kur pasuria është ndarë? Po është interes, prona. Ju nuk keni marrë as i pronë nga babai juaj? Pra kur është ndarë prona, ju nuk keni marrë pronë? E shpije dytë që e merë motra mojdi. Shpije parë, vëdi babai unë berë avarrimin të gjitha dhe eri puna motra të rritë e letë nga banka. Në kone monizmit. 230.000 lekë. Harilla, të lutem, unë dua të të pyes, pasi baba i vdishë dhe pronat nuk i ndau me sfëmibe, dhe kjo gjë u sol juve konflikt me njëri tjetrin për ndarin e pasuris, kjo pasuri që ju trashgoni nga prindit, është ndarë? Është ndarë, por për e sapë tyre, unë s'ka marë pasuri nga prindit. Ty të kam përjashtuar nga të pasuri? Pare, unë nuk e zistoj. Ti nuk e marë asë gjë? Asë një gjë. Ti deklaron të studi që gjithë pronën e ka marë motra? Edhe ikë dhe gjithu, se shpinë e ka mund me letra, thotë motra. Si ke bërë të letra, më ka që shpi për të bërë letra, kur motra ka 5 miliard lekë, e ka hotelin 10 kaqë. Që kërë motra nga mua? Mirë, a mund jetë pasuri nga bunë? Mëja e ka, e ka që e ka, s'ka punë me mua jo, marim nënë në time në arkivë, maj 7 milion lekë. Sa ko u bë Harilla që nuk e ke takuar? 2 vjetë me. Nënën. 2 vjetë. 2 vite që nuk e ke takuar dhe nuk e ke parë. As telefon, as gjefare. Ti nuk e di si është gjëndja e saj? Se di, a ka vdekura, është gjalla. Se di fare. Lete konfliktet që kam, ata ka në kapricën që vujnë në babaj. Se. Kjo është e rëndë. Kjo është super e rëndë që pëse kanë të dhe ushtu. Harilla, unë duat të qetësohesh, të mbledhësh forcat, sepse unë sot do të kemë një përballje motrën tuaj, Violetën, e cila e ka parë emisioni dhe ka reaguar dhe do t'i japi një përgjigje. Por përpara se... Nuk flasë me motrën unë. Harilla. Ska punë fare motra unë, dua nenën time. Ligi unë kërkoj nenën të shpija. Ska drejtime motrën maj nenën mua. Jonë motra, vendri. Jo sa ishtë petori zonës, nuk e mërë do të nenën nga kima, a ishtë me kartel, vlaj. Ta shi aftë, a i marë ka nënë nga rri, ore ka marë, thashonë, ka marë dhe pronë dhe ka shtiturë. I dashur Harilla... Janë falsifikime nga kujt lehet firma ti, mëj. Unë të pyeta, i dashur Harilla, dhe të lutem,
Qetësohu dhe më dëgjo me vëmendje sepse dua të të përcjell lajme sot për nënën tënde. Tani se di, unë erdha për im. Më dëgjo me vëmendje, Harilla. Ti ke ardhur për nënën tënde dhe unë do të përcjell lajme për nënën tënde. Ti ke 2 vite që nuk e ke takuar nënën tënde, ke 2 vite që nuk e ke dëgjuar zërin, madje nuk e asnjë lajm, nëse jeton apo mund të ketë ndruar jetë. Po, se di. Atëherë unë dua të të them, Harilla, që nëna juaj është gjallë, është shëndoshë mirë. Po. Jeton në qytetin e Fierit. Atë ditë që ne të dy kemi qenë në transmetim, ajo na ka ndjekur live. Po. Dhe na ka sjell një video që ti ta dëgjosh sot. Do kthehemi të dy nga monitori për ta dëgjuar videon. Regjia më vendos ti lutem video. Ditë që nëna po ka. Ai video dëgjon. Atë e ka martuar. E të venu se i, pe që atoj. Unë jam një mosh që nuk punoj dot. Dua që të rri e qetë, të jam i laqe. Kam dhe djalin djetë të voglin, a ji me shikorë për shto gje. E dua dhe valin që të ishtë pra meje. Harri nuk e dua. Atë që kam dashur se dua. Atë që ka berë. Unë isha ti dhe ika. E mësojnë ata. Thu e i këshu. Harilla, unë jam e sigur që asin në nuk thë për djalin që nuk e dua. E mësojnë. E mësojnë. Tani ajo ka kalon depresion. Edhe e lere tha doktori se ka kalon depresion. Ata shprizojnë rastin tani. Me që ka kalon në depresion, hadhe në në firmos tu, hadhe në firmos tu. A u të shmale me zërin të pakton? Moj që unë duhe kërkoj në moj, jam vetë gjallëm për në time, moj. Dali dhe zdo të zanëri për nënën time. Kushe me lë nënën ngarkim? Kushe, zanëri? Shpun ka zanëri me nënën time, jam vetë gjallë me. Si që bera varrimin e babajt, kërkoj dhe nënën, varrimin e nënën dajt, jam vetë gjallë me. Në natë këtë jetën e gjatë, në ratë para Harilla. Jam vetë gjallë me, jo nënën tani, të marrë dhe pronë në moti, të shirë dhe pronë, vjen të dhe shpia i që këtu. E kuptoj qartë që ti pëthuaj gjithka të bërë për interes të pronës. Po, i thonë 7 milion lekë. Por nëse nëna... Sa të ujtu ti? Nëse nëna, Harilla, kërkon që të rria aty ku është, mos të kthehet më në fshatë. Moj nëna se është e aftë, të lutem. Nuk është e aftë psikologjik. Ti mendon se e kanë mësuar në këtë video? Po, nuk është aftë. Të lutem, kush e me nënë ngarkim? Më thuj, kush? Më lijo të lidhem në këtë... Ka, kush? Sto të ujto modra. Kush e me në ngarkim? Vendri. Shiti dhe pronë. Meri bodi të shpia mo, i këtu. Do më lijosh të lidhe me Violeta në këtë momente? Nëse ti nuk do të flasësh, mos fol, por pa dyshim. Emri saj është përmëndur, ti e ke akuzuar dhe ajo do të reagoj. Në të kemi në një lidhje. Motra juaj. Jo, mos ka pun fare unë. Jo, të lutem, ti mos fol, do flasë unë. Të lutem, unë nuk flasë me modën fare. Do flasë unë, sepse ti e ke akuzuar dhe unë... Por e kam akuzuar, kam akuzuar motra. Por atyre, unë jam gazetari dhe unë pa titur që ta kemi zërin e saj. Bajnë në kaj vjetë? Ma bëni pak një lidhje telefonike me Violetën, që të sovë, Harilla, nëse ti kërkon drejtësi. Drejtësi e qysh? Atyre, du t'i eshi qetë. Nëse gjërat ka ndodhë kështu. Nëse gjërat ka ndodhë kështu, si shti për kërkomit në studio. Me liqë kam pjesë të nëna. Pa tjetër shke pjesën të ndë. Pa tjetër, nëse ta kanë marë, prona do këthejet e ty. Po. Pra ndaj po të themë, më lërë. E ditë tërë zonë ndëja që e qysha bendë, thanë mëta. Me dy të cëmunë shpi. Me tre kalamak. Pukale. Nëse ti do më lijosh, që unë të flasë këtë në Violetën, pa dyshim, unë do të apyës. Pse ti e përjashtuar nga prona? Atëre regjia me njoftoni, e kam Violetën? Përshëndetje, Violeta. Përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike, Violeta, dhe në studio jam me vllajin tuaj Harillën, i cili ka deklaruar që ka humbur çdo lloj kontakti me nënën e ti. Mund të na shpjegosh ku ndodhet nëna, edhe pse unë dhash një video që ne arritëm të realizoni me nënën tuaj, por çfarë ka ndodhur? Se nëna nuk do të ketë kontakte me të birin? Nëna më përpara në momentet në fillim, ka jetuar në shpinë e saj dhe ndarë ligjërisht me vllajin. Sepse ai i kërcënonte të dy dhe nënën dhe vllajin tjetër që është i sëmurë. Kush më falë, si e një? Në 2015-ën ai ka marrë kempin vllaj të sëmur. Unë i kam me letra të tëra dhe e kam denancuar. Sepse ky rrinte pa ilaçe dhe ky i thoshte s'ka fond te shteti. Kur kam vajtur unë në sema, Violeta, dhe i kam Violeta, të lutem, verifikuar. Violeta, të lutem. Po, ju keni jetuar në Fier.
Po. Ndërsa nëna ka jetuar shumë afër me Harillën. Po, në shtëpinë e saj, të ndarë ligjërisht. Po mirë, pa krenarje. Të lutem, nëna me vllain e saj. Harilla, në shtëpinë e saj. Harilla, të lutem, qetësohu dhe më lër se jam unë moderatore. Vetë ti fshehur vendanje komun. Harilla, të lutem. Violeta, sido që ti jetë, këtë pjesën është ndarë ligjërisht, le ta lëmë një anë. Një nën për mua i ka fëmijët një lloj të gjithë. Po. Sido që ti jetë, ajo ka qenë më pranë Harillës sa s'ka ku të shkoj më për vitet të tëra. Çfarë ka ndodhur që ajo sot është larg Harillës dhe nuk do, të gjithë fëmijët i do vetëm një fëmijë nuk e do. Mamë, duket pak absurde që një nën të deklarojë që nuk e dua këtë fëmijë. Çfarë ka ndodhur? Nenën Harilla e ka dhunuar. E ka kërcënuar, i kërkon të firmën e tokës. Vllai tjetri hodhi kontratën e ujit, e la debitor në shtet. Motra vakun kam paguar 470.000 lekë, kam mbyllur kontratën. Nena, moj, nga me, momenti që kanë qenë, me ke ka ndaj një nena dhe i dhije, mojë. Ka vajtur e ka kalzuar dhe në komisariat. Ka dalë dhe në gjyqë, janë bërë nën seanca, dhe nena ka marë urdhër mbrojtje nga i. Po, ku shi ka dhe në urdhër mbrojtje? Dhe nga momenti prap ishin sherret, dhe nena ka ikur nga shtëpia, ka ardhur me taksi në shtëpinë time, bashkë me vllajën. Mos e merr më temë, ajo është gërëzhog e thirrit më. Lere, vaje, mund. Unë të lutem, unë atë ka motrave kanë bërë hasha. Ka drejtë atë maj pronë time, moj. Harilla, do ta pyes për pronën, po ka. Po të ka drejtë aty bet. Ka pasur dhunë në familje? Po çfarë dhunë familje? Ai është akuzuar që dhunë. Ai që me deda e dashur. Kush është me kartel? Për pronën e kemi përfituar. Kush është me kartel? Unë apo ai? 7501. Si s'ka përfituar Harilla, kam përfituar unë dhe tre motrat e tjera dhe nëna. Violeta, e kuptoj qartë. Prona e babajt Violeta, është ndarë në pjesë të barabarta. Dhe ndalimi pa këtu, ndalimi pa këtu. Janë falë të tëra. Të lutem, Violeta. Merë të ulanë banushi, i kuetaj gjukatë të firit, me falsifikime. Nuk e njof pare unë të ulanë, nuk e di se kushe. E njëti, e ka qënë gjaje. Harilla, nëse do na lejosh që unë të bëj pyetje dhe të kuptojmë situatën, të lutem. Të lutem unë tani. Zonja Violeta. Moj, mos e shet smur dhe kjo, moj. Lera, të lutem tani. Kemi zgjuar nga dynja e tërë. Motra kanë tërë, moj. Mos e shet smur dhe kjo, psikike. Violeta, gjithë konflikti si pas Harillës, thotë se vjen për shkak të pronës. Është bërë ndarja e pasurisë dhe ju e keni përjashtuar, duke marë ju gjithë pasurinë. Po. Jo, gjinjen. Prona është e përbashkët, e kemi përfituar nga ligji 7501, Harilla ka pjesën e ti, motra tjetër ka pjesën e saj, po e keni ndarë pronën, e dashur Violeta, e keni ndarë pronën. Po, dhe me qeftikat pronësie, po, Harilla gjatë gjithë viteve, të më falë të lute me dashur, gjatë gjithë viteve i ka shfrytzuar Harilla tokat, taksat i kemi paguar ne tre motrat. Nga momenti që është ndarë toka me qeftikat pronësie në 2014, u adërgoj dhe me foto, se cili ka pjesën e tia. Dhe pjesa e babajt është ndarë në mënyrë të barabartë. Harilla thot nuk ka pronë. Të flasë dy dhafe unë. Po, Harilla, po. Pronën të gjeje i ku e ka të tijen. Shiti babajt... Unë do t'i tërgoj me foto, pronën që janë... Jo, foto, Violeta, foto duhet na i kështë dërguar, se ne jemi në këtë transmetim live dhe ne të kemi thënë na i dërgo të gjitha që farke, dhe s'na ke dërguar asë një loj dokumenti për t'i vërtetuar këto që pëthuaj. Po, ti nisu tani direk. Jo, tani nuk kam ku t'i nxirë në ku t'i nisësh, duhet t'i kishe nisur. Për qaj do, ke pasuri ti vetë, ke pasuri. O, Harilla, e ka pjesë nga babaj saj. Po, që pun keti me pasurin ti me ore, unë pasurin e kam kurit, të se kam ti me nuk nga babaj s'ka marra zgje dhe nga nena. E ke marrë. Asi gje nuk kam marrë. Një tokë që kam përfituar nga ligji. E kam letrat tëra këtu unë që i ti... Ti tani qa do të punoj leve dhe ti jam i ty. Ti ke firmos, ti ke marrë, falë të tëra që t'i kata. Harilla, kur është darë prona të është dhëmë pronë ty? E ke shumë nga bimë se që t'i kata ka ndarë nga katra. Jo, pronë të është dhëmë të ndekë ti dhe qita lekët janë paguar nga ne tre motra. O, Violeta, të lutem tani. I kam firma tu, ja t'i ke. Jemi në transmitim tani dhe mos të vëmë zërin. Të lutem. Shiti babaj shpinë kone munizmi, 230.000 lekë. Ja di që thonë 230.000 lekë kone munizmi, shikoj Valentina ka nga i 30 lekë tëra. Në bankë. Unë s'kam të rejqër asë një... Ja, të ke faturët, ja. Asë nuk di pare nga ato. Qa shpipe dhe jam të shtronti. Grusë sot. Violeta. E të kute në për... O, Violeta, pas... Ta të shikojnë, që se unë kam të rejqër, ba ju të rejqër, ja, i kam letra të tëra të unë. Violeta, prona qëfar viti është darë? Violeta, të lutem, qëfar viti është darë prona?
Mes në 2014-ën ka dalë certifikata e pronësisë të gjithë pjesëtarëve të familjes. Kur e keni e gjithë pjesëtarëve të familjes? Kush? Mua të shke një surdi. Lena Kalaja, Minella Kalaja, të gjithve me rap, 5 vjetë. Sepse Violeta, mua në bisedë telefonike më ka thënë që vllai e ka marrë pronën dhe e ka shitur dhe lekët ja ka dhënë gruas. Violeta, më ke thënë kështu apo ga bojun? Po, pra, pronën e ti e ka shitur, ai nuk më intereson se çfarë ka bërë. Prona është ndarë, ti ke marrë pronën tënde dhe ti e ke shitur. Moj të lutem, moj tani, unë po di them, ka gje. Pronën e kam të time, nuk e shes, nuk i jap llogari njeriut. Jo, pa dyshim, prona jote... Si kolot, si kërkoj nënë. Se duhet i marrë dorën vlajtun? Nëna është e pa aftë. Ku që ka marrë nënë nga ti? Violeta, a... A nëna e ka pronën e saj. Të lutem, përdoni pak, jemi pak... Po tani, ue, u kavaj, si ka në jashtë të moj. Të bëj motra këte? Halila, po që të cohë, shë motra jote? Ja, fa lunë motra, ku motra është pa bukë. A ma motra 5 miliard lekë. E më thëdhë mua dirë për jashtë nga shpia? Ku i ke 5 miliard lekë, ore? Ke gjithë ato pronë, Violeta, a ndodhet nëna në shtëpi? Ku është nëna? Po, në shtëpi është nëna. Nëse kemi në saj, a ka blerë qupa shpinë. E ke blerë që ku e gjithë? Edhe jeton, se ngelli atje në qilë të apur. Une kam e liqë. E kam e liqë, nëjë. Kam pjesë të nëna të babaj. Ti pse i ke marë? Pse duhet i le në rrugë? Pse i ke marë pronën, mojë. Sa ere ke kalëzuar vlarë tjetër në komisariat? Janë falë të prona tëra. Edhe telefoni nuk janë rije që të fliste me motët e me njerëzi, po ja blokoje. Me të gjitha... Edhe nusja jo të vajti e denancoj vlanë tëndë. E denancoj... E shkatruat e sfazuat e nëzorët nga sistemi. E po, e mësoj e tia dhe gjëri. Julita, nëse kemi mundësi që ta kishim zonë... Moj, vlaja, është me kartel vlaja, po jo. Po nusja panda iku dhe nga tyja. Se së të duron të njëri, se ti do të besh ligjin vend më vend. Moj, vlaj, moj. Nëna ka 5 fëmi. Ke marrë, e shpje, dytë ke merë ti mua. Me gjithë kretanë gjukatë të fili. Me falsifikime. Qa po thua, vre, më shtrus. E, i kam tjara tu ledra. Se turp nuk e që ngele në për televizionë. Ja falsifikime me... Turp të kesh. Nga më të mdhaj. Violeta dhe Arila, ju lutem që të soni pak. Të lutem, nuk të lejoj. Të rriu dhe i tu. Arila, nuk të rjoj të përdojnë shëllëgjue. Të lutem, të lutem, të lutem, Violeta, të qetësohemi pak, ju lutem dhe pak më të kujdesshëm me fjalorin, Arila. Sidoj që tjeta është motra jote dhe unë dua dhe Violetës. E kam Violeta lidhje telefonike? Po. Violeta, sidoj që tjeta Arila është vllai juaj. A nuk jeni mundur do të gjeni paqe me njëri tjetrin? A e kuptoni që për hirë të pasuris keni shkatëruar gjën më të rëndësishme dashurinë mes njëri tjetrit ku jeni rritur bashkë në atë fshat dhe sot jeni një studio televizive, ofendoni njëri tjetrin, a nuk ju lëndon, nuk ju dhëmë kjo gjë? Kam që të ofendoj njëri. E dashur, unë nuk kam që të ofendoj, i miri keq a ishë vlajin, po se cili duhet mbaj vëndin e tijen. Unë dua, kur ta bëj pyetjen të përgjigjesh vetëm ti, nuk e di kush është pas telefoni, po dëgjojmë dhe një zëj si duket që fletë. Vllaim nuk duhet të vej në për studio, në çdo hap që ndjek vetëm ashtrime, thot. Nëna ime atje është kërcënuar nga i, është dhunuar, bashkë me vllaim tjetër që është i sëmur. Nuk jam i dhunuar, me. Nuk e drejt ti, me, ata i, me. Mera i nënë nga ti. Ti ke dhunuar nënë. Nuk është jam, nuk është dhunuar nënë. Nëna ka deklaruar dhe në komisariat. Nëna është e pa aftë. Kushtë të patu që shëta, nëna vetë vizitojt, a e qova unë në lushje nënë, a e qova unë në lushje nënë, i ka kapër trujnë sa dotori. Kure qove në lushje nënë? Frizon rasin, hadën e në firmos tu. Kure qove në lushje, këthem ti përgjigje mua këtu, kur? Moj ti s'ke turp, moj. Turpin të kesh për vete, vla. Kue gjete pensionin e nënë si? Ka punuar nënë në i ditë? Nëna ka punuar gjatë gjithë viteve. Harila, ka punuar nëna gjatë gjithë viteve. Harila dhe Violeta. Pensioni e ka pligjëria dhe ka marrë nga pensionin e burit ajo që ka punuar për milion lek në shtetë. Burit ka vdekur shpejt, s'ka qenë pension. Të lutem, që a kërkon me nënën time? Ja, vetë gjallën për nënën. Po tani e ka dajon në Harila. Po jo, a i ka nënën. Sot duke qëllë për nënën?
tani. Kam një jetë me nenën dhe kam bajtur vetë nenën. Si ti shkon në nën apo bën katër vjet? Apo mos e kaj të shtruar. Edhe arrimin e bëj vetë nenën. Ka lindur me një herë, ka shpëtuar nga ty. Moj, ke punë ajo me në dhjo dhendri moj. Violeta, unë e kuptoj shumë mirë që Arilla ndoshta mund të ketë gabuar në jetën. Kam pronë të nena mëj, kam pronë, pare ndaje. Arilla, që të kam pronë të babaj, kam, me liqë. Që të pa tjetër që kemë. Po, që se nanë, ke kanë shqitur. Pare thot, pretendon për pjesën e saj. Mëj, ke kanë shqitur, mëj, për pjesën e saj. Për i bodi të shpia, kam zatoj komunët, i këta mëj që kam blej biotek, ja. Të lutem, Violeta, se po shkoj drejt fundit, unë jam më e vogël në moshë se ju. Por ju jap një këshill shumë miqësore. Ndoshta Harilla mund të ketë gabuar gjatë jetës së tij. Sido që ti jetë, ai është vllai juaj. Një njeri kur gabon, që të flaket në rrugë dhe të lihet i vetëm, sa i ndjeti braktisur nga i gjithë familja dhe u rëndua shumë teksa dëgjoi videon e nënës. Unë jam i sigurt që ajo nën brenda zemrës i qan shpirti, se ka djalë Harilla. Gjeni gjuhën e përbashkët, gjeni heroin. Moj, pa absolutisht është në heroin. Mund psiqike moj, lere të... Por, e rëndësishmë është të gjeni gjuhën e përbashkët me sjeri tjetrit. Dhe jo të arrini në këto konflikte dhe ta degeneroni me një fjalor që nuk është fare etik një vlati të i motrës dhe një motrën i të vlajt. Të marrë në armë mund me botën aty shpitime me. Jo, më, që është kjo? Po, e ribotin e ka blema hipotekta, ja. Ja blema motrës të ndër. Po, në që sa është prone motrës, është e motrës. Unë pronën time, do të marrë dorën të ty. Ka drejt motra më shetë i pronën në time, baba ti. Unë bëjtë atë duha me pronën time, re. E ka me liqë ju mojnë. Edhe ti bëjtë atë duha me pronën të ende. Gjise si. Ha të nene ka lënë të samem në nëse. Nene shpa dhe zhijem. Nena në fakt që kësa e vidi që unë dëgjova me duke e dishme. Nene dëgjova, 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 dëgjova. Violeta, të falenderoj që të pata në këtë linjë telefonike. E pa mundur për të zgjidhur këtë konflikt në një studio televizive. Unë e futa zonjën Violeta sepse padyshim do të dëgjoja edhe zërin e saj, por Harilla, qetësou. Qetësou dhe gjërat e mira zgjidhen me qetësi. Imagjino ti nga ana. Sepse kështu nuk zgjidh asgjë. Nga ana shpirtërore. Shpirtërore, ti po them. Mo kemi dëgjuar të shoqëria më dynja atë. Jo, motra, uaa, thama. Por e pa pas një qenë të poshtrat të motra, thej. Ato detyrohen nga burrat. O, be e shu, o, i nga shpia. Dhunohen nga burrat. Mirë, burri modës, nenën, lanë, tokën e babaj, tokën e nenë, tokën e ti, thej, vla i mërsh me kartel. Ka 4 shtrime më lori, unë e kam qurë. Ndërko u uroj që të zgjidhe, të bëhet me mira, për familjen tuaj, për nënën tuaj, edhe për ju si motra dhe vlezër. Si funksionon shtetin me, ku ka drejt firme nëna moj, dhe i bashkë. Por, më lejo, ne e bëm të denoncim, jemi në trasëve tim live, institucionet nga dëgjojnë, uroj të bëhet me mira, më lejo, të bëjmë mbylljen. Mirë dashëmi që falenderoj që qëndruat me mua dhej në fund edhe për mes ditën e sotme, bashkë ritakojmë i sërish nesër, mos aroni pa gjurën vjen live zhë dit, nga hanan të premte, ora 16 këtu në ekranin e Report TV. Bashkë mirë pafshim.